Se merret kushtet dhe rrethanat në cilat ka jetuar dhe ka vepruar familja e Adem Jasharit, krye komandantit të UÇK-s, atëherë në te gjajmë shumë vlera dhe virtyte. Në rënd të parë, ai ishte një njeri i cili me gëzim ka marrë pjesë në pajtimet e xhaçeve, ka qenë i pranishëm në veprimtarinë krijuese dhe bamirëse nëpërmes shoqatës Nana Tereze, ka qenë një njeri i cili ka pas mendjen e ndritur dhe zemrën e hapur për ta ndihmuar popullin. Fundit për ta ndihmuar vetveten në popull, që populli të jetë i lirë dhe të ketë mundësi të jetojnë si gjithë të tjerët. Opsioni i tij që të përgatitet për luftë dhe ta filloj me një mënyrë të jetë krye komandanti i UÇK-s, i shpreh gjitha ato rrethana të cilat ai i përjetonte në mënyrë shumë personale, familjare, shoqërore, por edhe kombëtare shqiptare, si një dramë e vërtet kur njeriu nuk ka liri dhe ku nuk ka pavarësi. Prandaj, shembulli dhe dëshmia e tij, edhe para luftës, edhe në luftë, e sidomos flijimi i tij dhe i tërë familjes Adem Jasharit apo Jasharajve, është një dëshmi e fuqishme e identifikimit të vetvetes me popullin tonë. Do të jemi mirë atëherë kur populli do të jetë mirë. Mund të jetë si thënie apo si sintezë e asaj çka ishte jeta dhe veprimtaria e tij. Dhe një histori e shkruar me dëshmi, me dashuri dhe e vulosur me gjak dhe me martirizim, është dëshmi e jashtëzakonisht e fuqishme, të cilën duhet ta nderojmë dhe për të cilën duhet ta falenderojmë, sepse po mos kishte qenë ai, familja e tij dhe shumë të tjerë, të cilët janë flijuar deri në pikën e fundit të jetës së tyre, ne sot nuk të ishim aty ku jemi, si shtet i Kosovës, si qytetarë të lirë, si njerëz që përgatitemi për të festuar edhe ditën e pavarësisë së Kosovës. Prandaj, i ftoj gjithë njerëzit të vullnetit dhe të zemrës së mirë që ta rishqyrtojnë historinë tonë, si atë të afërmt, sikurse është e Adem Jasharit, si atë edhe më të lashtë, sepse në histori, në traditë, në kulturë, në qytetërim, ne e gjejmë vetveten dhe gjejmë motivime për të flijuar dhe frymëzuar sa më tepër. Familja e Adem Jasharit, si edhe shumë flijimtarë të tjerë, si edhe shumë dëshmorë të tjerë, si edhe shumë martirë të tjerë për kauzën apo për çështjen tonë kombëtare, meritojnë çdo nderim dhe falënderim, meritojnë që të jenë të pranishëm shpesh, mos të them gjithnjë, në mendjen dhe në zemrën tonë, sepse pa flijimin e tyre nuk do të ishim ata që jemi dhe nuk do të kishim atë që sot kemi. Prandaj, nderime, falënderime e mbi të gjitha për ne të krishterët, urat për ata që kanë kaluar në amshim në formën e qetë apo në formën e dhunës, si flijimtar, si dëshmor, si heroj, si martir, si edhe nderimi ndaj të vdekurve apo ndaj atyre që kanë kaluar në amshim në çfarëdo formë, tregohet dhe dëshmohet dhe respektohet nëpërmes të gjallëve. Të dimë, të duam, të pranojmë, të jetojmë, të ndihmojmë, të përkrahemi të gjallët në shenjtë e atyre që janë të gjallë në Zotit dhe shijojnë amshimin e lumtur.